Përshëndetje të nderuar miq. Është una mbriti dhe ne jemi në këtë transmetim në televizionin shqiptar në emisionin Auditor Arsimi. Bota sot është e përballur me sfida nga më të shumtat. Ne jemi përpjekur në Auditor Arsimi të marrim një dhe nga një për t'i bërë ato objekt edhe të diskutimeve, por për të parë se sa kërkuesit tan shkencor, sa profesorët në universitet, çfarë bëhet dhe se si orientohet shteti me problematikat dhe me rrugët që ofron kërkimi shkencor, me sfidat me cilat po përballet sot bota, po përballet njerëzimi, po përballet edhe Shqipëria. Por për te i tyre, profesor të nderuar të Universitetit La Sapienza, një pjesë të cilve janë edhe këshillues pranë UNESCO-s, thonë që ne nuk duhet harojmë asnjëherë të kthejmë vëmendjen tek gjuha. Sepse gjuha, pavarësisht investimit që bëjnë disa shtete madhore, pavarësisht rëndësisë që kanë disa gjuhë kryesore, njerëzimi do tjetë gjithmonë i kërcënuar nga zhdukja e disa gjuve. Ne sot vëmendjen do t'ja kushtojmë gjuve klasike, si latinishtes, greqishtes së vjetër, osmanishtes, persishtes, pra një mori gjuhësh tek të cilat gjendet e mbërthyer fort, jo vetëm e shkuara e botës, por mbi të gjitha e shkuara e tashmja, po pse jo edhe ardhmja e Shqipërisë. Para pak kohësh është artikuluar, para 2 vitesh më saktë, është artikuluar nga shteti shqiptar se do të mbështes me bursa studimi ata të rinj të cilët do të kenë interes për të studiuar në këto gjuhë. Çfarë është bërë? Ne kemi trajtuar her pas here dhe nevojën e Akademisë së Studimeve Albanologjike që të pajiset me studiues të rinj që të ketë një vijushmëri. Themi se na mungojnë mjaft studime, disa prej periudhave ende nuk janë parë nga studiusit tanë, ka ardhur një numër i madh dokumentash, jo vetëm nga arkiva turke, por kemi edhe nga Vatikani, kanë ardhur në Akademinë e Studimeve Albanologjike dokumenta nga arkivat e Vienës, të Gjermanisë, por gjithsesi kanë nevojë të lexohen dhe të bëhen studime mbi këto dokumenta apo mbi vepra shkencore të cilat janë të shkruar në gjuhët klasike. Për të gjitha këto, do të flasim sot në Auditor Arsimi, por ndiqni kronikën para shtruse dhe më pas me të ftuarit tan në studio. Në shekullin e 21, kur vetë njerëzimi rritet me shpejtësi, numri gjuhëve të folura nga njeriu po paksohet së tepërmi. Gjuhët që fliten sot në botë, sipas vlerësimeve, janë 5000 deri 6700 dhe më pak se gjysma do të kenë një mundësi për ta kapërcyer vitin 2100. Është paradoksale kjo? Sidoqoftë, tu bëhet fjalë për një dukuri që ka nisur prej shumë shekujsh dhe që do të vijojë edhe gjatë këtij shekulli ton. Dihet se një gjuhë vdes përgjithmonë dhe pasojat e kësaj janë një peshë shumë e rëndë për njerëzimin. Pasoja e parë është varfërimi i trashëgimisë kulturore. Në të vërtetë, çdo gjuhë mbart një kulturë dhe një përfytyrim vetjak të botës që shprehen në letërsinë gojore, të shkruar apo edhe atë dokumentare. Pasoja e dytë e vdekjes së një gjuhe është humbja përfundimtare një sasie të pamat informacioni shkencor. Për ta kuptuar këtë, duhet të kemi parasysh se gjuhët njerëzore përmbajnë një pjesë të rëndësishme të arkivave të historisë së pashkruar të njerëzimit, të fjalorit, të morfologjia dhe sintaksa e tyre. Ato ndryjnë gjurmët e zanafillës, historinë e tyre kulturore dhe marrëdhëniet me gjuhët e tjera. Të zbërthesh këto të dhëna sigurisht nuk është gjë e lehtë, por informacioni gjuhësor bashkë me arkeologjinë dhe gjenetikën është një nga dritaret e ralla që ne mund të hapim për mbi të shkuarën e llojit ton. Siç dihet, të gjitha gjuhët e vdekura mund të ndahen në dy kategori të mëdha. Së pari, ato që dikur në të kaluarën e largët përdoreshin për komunikim të drejtë për drejtë dhe më pas për arsye të ndryshme ato pushuan së përdoruri në komunikimin e gjallë. Dhe këtu hyn latinishtja, greqishtja e lashtë, gotika e të tjerë. Te grupi i dytë, gjuhët të vdekura përfshihen ato që askush nuk i ka folur ndonjëherë, ato që u krijuan posaçërisht për të kryer disa funksione. Një gjuhë e vdekur më së shpeshti shndërrohet në një lloj gjuhë të gjallë të përdorur në mënyrë aktive, si për shembull greqishtja e lashtë që u la vendin gjuhëve dhe dialekteve moderne të greqishtes. Latinishtja është një gjuhë e vdekur, ajo nuk është
përdorën në praktikën e gjallë të folur që nga shekulli 6 pas Krishtit, por ka gjetur në gjithë të shekuj një aplikim të gjerë në mjekësi, farmaceutik, terminologji shkencore të tjerë. Pra siç mund ta shihni, latinishtja e vdekur përdoret në mënyrë aktive në sfera të ndryshme të jetës, shkencës dhe njohurive. Këto gjuhë dihet se i përgjigjen një identiteti të veçantë dhe janë trashëgimia kryesore e njerëzimit. Sot ne kemi një larmi të madh dhe dokumentash të cilat të presin të zbardhen nga studiuesit shqiptar, por ata të cilët i njohin këto gjuhë janë gjithnjë dhe më pak. Shteti shqiptar prej vitesh është angazhuar për të mbështetur me bursa studiuesit shqiptar për të mirë shkolluar në këto gjuhë të vdekura, por deri tani nuk është bërë asgjë. Sipas përfaqësuesve të UNESCO-s, thuhet se në kohën kur Arthmia bëhet gjithnjë dhe më e pasigurt, ne duhet të kapemi fort pas trashëgimisë, që shpesh është e kyçur nëpër arkiva se ka pak studiues të zbulojnë në gjuhët që ato janë krijuar. Ndaj, ne duhet të ndihmojmë pasigurinë e sotmes dhe të nesërmes duke zbuluar dhe duke i çkyçur këto arkiva. Çdo dokument vijojnë ata, do të jetë letër e vdekur për aq kohë sa nuk do t'i japim rishtas as kuptim. Do të jetë e vulosur me dyll për aq kohë sa nuk ja kemi thënë kuptimin. Për punën që bëhet në qendrat tona albanologjike, për krijimin e brezave të rinj të studiuesve në këtë fushë, dhe mbi të gjitha, për interesin e shtetit për trashëgiminë ton identitare, do të flasim sot në Auditor Arsimi. E pra të nderuar miq, ashtu sikur se jeni njohur edhe nëpërmjet kronikës parashtruese, ne sot do të ndalemi te gjuhët klasike. Tek latinishtja, greqishtja e vjetër, tek osmanishtja dhe gjuhët të tjera, që sa këto janë të nevojshme të zotrohen nga studiusit e rinj, në veçanti të fushës së albanologjisë, por dhe të fushave të tjera, sepse kultura e një populli, e djeshme e një populli, në cilën janë të shënuara gjurmët e së ardhmes, ndodhen pikërisht tek ato dokumenta të cilat janë hartuar 3.000 vite për para, 2.000 vite për para, për të ardhur deri në ditët e sotme dhe nevoja që ne kemi për përgatitjen e studiusve të rinj me këtë gju. Për të folur për këtë çështje, unë kam knajsin të kem në studio në Auditor Arsimit, një nga studiuset tona më të mira. Unë do shta i kërkoj ndjes që profesoresh Evaldën e kam tëftuar për herë të parë, por një nga studiuset më të mirat të letërsisë vjetër Shqipe, një nga njohset më të mirat latinishtes me botime shumë serioze në këtë fushë, është profesore doktore Evalda Paci, aktualisht shefe e departamentit të studime letrare në Akademinë e Studimeve Albanologjike. Përshëndetje profesoresh, faleminderit që pranuat ftesën për që në studion e Auditor Arsimit. Ne kishim dëshirë pavarësisht se në Shqipëri nuk është shumë i madh numri i osmanologëve, të atyre të cilët e njohin mirë atë që ne i themi turqisht ai vetë osmanishtja, por ne kemi marrë një studiues të ri i cili është shumë premtues për sa i takon studimeve që do të sjellin në këtë fushë dhe mbi gjitha përmarrjen dhe zbërthimin e mjaft dokumenteve të cilat janë të shkruar në osmanisht. Ne do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë Skype nga qyteti Shkodrës doktorin e shkencave Fatos Dibra. Përshëndetje profesor Fatosi. Kënaqësi që jemi së bashku në këtë komunikim në Auditor Arsimi. Në që jashtë e imja, unë ju përgjoj për emisionin, ju përshëndes shumë edhe profesoresh Evalden. Ne kemi një tradit shumë të mirë të atyre juhtarve, të atyre personaliteteve të cilët kanë qenë njohës shumë të mirë të latinishtes, osmanishtes, bizantine, po, greqishtes së vjetër, që na kanë sjellë kryevepra në Shqip. Do shta është momenti që ti përmendim, sepse ata krijuan edhe këtë shkollë të madhe që ne kemi në Shqipëri. Është shumë e vërtetë, është për herë aktuale që të flitet për një problematikë të tillë. Ju vu, jo pak theksi dhe gjatë vitit 2018, Matej edhe me përvjetor që përkonin me celebrimin e largimit nga jeta Gjergj Kastrioti, Skënderbeut, heroi ton kombëtar, një sër ligjëratash maestrale, në cilat u vu theksi, jo vetëm në nënvizimin e një tradite studimore që paraprinte gjithë këtë vit celebrativ, por ushtrua dhe nevoja e përgatitjes së studiuesve të ri
që të vijojnë në hapat e profesorëve që akoma janë sot me dëshirën e madhe që t'japë nga përvoja të vijojnë një formim të arsituar profesional në fushë të dijeve të albanologjisë. Në vërtet, historiku instituteve tona shënohet pikrisht nga kontributet e tilla, Instituti Historis, Instituti Arkeologjis, Instituti Gjusis e Letërsis, Instituti Antropologjis. Gjithë kanë pas figurat tilla që me njohje, ma gjitha këto gjuhë që ju përmendët, kanë lanë kontribute themelore edhe për vijimin e studimeve. Në të njëjtat fusha, por në ushta edhe për të kryer vështrime nërë disiplinore, por që i marrin shkas nga kontribute lan nga Injat Zamputi, Enrik Laca, Usman Myderizi, Selami Pulaha, Vegji Buharaja, ka mjaft emra, disa, ndoshta për arsye tjera që janë jashtë kontekstit sotëm, nuk u është përmend emri, por kanë lanë gjithë kontribute mjaft mira. Madje, unë kam vlerësuar shumë faktin që kanë lanë kontribute që u vlejnë studimeve për disa institute, jo vetëm për Institutin e Gjusis ose vetëm për Institutin e Historis. Mjaft kemi parasysh kompetencat filologjike që ka shfrytzu e vënë përdorimi Injat Zamputi edhe për zbërthy një dokumentacion të pasur, si që është ai venecian. Ka pas vetëdijen që kompetenca filologjike do të bëhen të mundur që dokumenti më tej të bëhej funksional edhe të ishte i përdorshëm për shumë vite më tej. Edhe një fakt që përmendi një ditë më parë profesor Gjufi në ligjëratën që mbajti në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, vlerësoi pikrisht metodën e punës së profesor Zamputit. Janë personalitete të rralla të cilëve u jeton vepra dhe nuk duhet lënë harres as kontributi, pas një lloj porosie që lënë për brezat që vinë më tej. Profesoresh, unë kur nisa pak më parë emisionin, thash që institucionet të rëndësishme, qoftë UNESCO, Organizata e Kombeve të Bashkuara, kanë vënë theksin tek ndima shumë e madhe që shtetet duhet japin për gjuhët klasike, për gjuhët e vdekura, për probleme që do të ketë gjuha dhe çfarë duhet bëj i gjithë kërkimi shkencor, por mbi gjitha dhe arsimi për to. Por në qoftë se në vëndet ndryshme të Europës, ka institucione dhe shteti financon për të krijuar studiues në këto fusha për të patur vijushmëri, unë kam bindjen që në Shqipëri, duke parë dhe të kurjen që ka marrë me reformën që u bë Akademisë së Shkencave, Institutit Studimeve Albanologjike në numër studiusish, plus në munges financimesh në këtë drejtim, më duket sikur dhe veprat e këtyre autorëve, apo kontributet, apo kjo rrugë do të shkojë do të quhet një rrugë e vdekur fatkesisht. Jo, unë jam optimiste në të drejtim, sepse botime ka pas, vëllime shtematike, vëllime shë materiale, dokumente, qeshtys 550 vjetori i largimit nga jeta Gjergj Kastrioti Skënderbeut, po ka pas një prodhimtari të konsiderueshme, dhe sa i përket risjelljes dokumentave me cilat ka punu Injat Zamputi, por e studius tjerë që ndoshta do të ishte nevojshme që një specialist historist fliste për një çështje të tillë. Nuk ka mungesë vëmendje, as gjithmonë nevoja për të investuar më tepër. Por ka dhe një çështje tjetër që i duhet bashkangjit kësaj problematike, që ju me drejtë shtroni, që nevojitet edhe interesimi i gjallë nga ana e studentëve dhe studiusve që duhet marrin një rrugë të tillë. Ne mund kemi ndoshta e mundimshme, por një sakrificë që ja vlen për të ardhmen e shkencave të albanologjisë. Se çfarë vlere kanë këto gjuhë klasike për albanologjinë shqiptare, ne patëm fatin e madh të marrim mendimin e akademikut të njohur shqiptar Plum Gjufi, një prej njohësve më të mirë të këtyre gjuhëve klasike. Shqiptike për albanologjinë që të përgatiten specialistë për fusha të veçanta, sidomos për fushën e arkeologjisë, të historisë, të gjuhësisë, antropologjisë, të letërsisë e tjera që janë pak a shumë fushat të cilat bëjnë pjesë në të që ne quajmë shkenca albanologjike. E për të milituar në këto fushat të shkencës, është domosdoshme pa dyshim njoja e gjuve të vjetra, ose si quen në njerë dhe me përçmim gjuve të vdekura, por dhe të gjuve të gjalla, të cilat janë të domosdoshme për të hyrë në thellësitë e shkencës albanologjike. Unë do të thosha që ne jemi në një kohë ndryshimi generatash. Do me thënë,
brezi i vjetër i albanologëve, për arsye natyrore, kuptohet, është po largohet, apo jo, nga puna, nga aktiviteti ti në fushën e këtyre studimeve, dhe po vjen një brez i ri. Mirë po, ky ndryshim gjeneratash ka sjell dhe problemin e madh që nuk ka specialist, ose janë të pakët specialistët, të cilët janë të ushtruar në njohjen e këtyre gjuhëve. E kam fjalën për duke filluar që nga latinishtja, greqishtja e vjetër, në fushën e slavistikës gjithashtu duhen specialistë ri, dhe në fushën e osmanistikës. Dikur ka pas, në kohën kur Akademi e Shkencave ishte një akademi, po themi, ekzekutive, pra që kishte në varsi dhe institutet, institutin e gjusist, historist, arkeologist, antropologist, dhe institutet tjera dhe shkencave të sakta, në atë kohë ka pasur një politikë shkencore dhe jam pregatitur grupe specialistësh, qoftë në gjuhën osmane, qoftë në latinisht, në greqisht, që janë quar edhe për studime, edhe për specializime jashtë shtetit. Po ai brez, si që thash, pëshuhet dal nga dal dhe ne kemi, për fatë të mirë, por jo si prodhim produkt interesimit të shtetit, por si produkt interesimit të familjeve, të cilat e trashgojnë një traditë të tillë në fushën e shkencave albanologjike. Pjesë të emisionit tonë kemi bërë dhe student dhe pedagog të universiteteve publike në Tiranë dhe Korçë për të kuptuar se çfarë pune bëhet në auditoret shqiptare për formimin e të rinjve me kulturën e gjuhëve klasike dhe për të kuptuar se çfarë duhet ndryshuar në sistemin tonë arsimor për ta parafruar atë me ato europiane në drejtim të mësimit të gjuhëve klasike. Të them të drejtën, unë personalisht kam deri diku 50% interes për studiuar gjuhët vjetra. Ja vlej në disa fusha të ndryshme, për shembull nëpër arshivat e shtetit, për shembull ato mund të hyjnë shumë punë, ose edhe për biblioteka, për studiuar libra, mbas edhe për të përkthyer libra të vjetër. Ka shumë fusha ku mund të zhvillohet ky studim i gjuhës vjetër. Në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja zhvillohen praktikisht të gjitha gjuhët e vjetra dhe të gjitha gjuhët e botës, natyrisht greqishtja e vjetër është primare, ajo studiohet në departamentin e gjuhës greke, ka qenë pjesë integrale e departamentit e gjuhës slave dhe balkanike dhe tashmë i është shtuar si qyteti dhe është lëndë kurrikulare në departamentin e gjuhës greke. Krahas greqishtjes së vjetër, arkea që njihet, është edhe latinishtja, e cila është pjesë integrale e departamentit të gjuhës italiane, por është dhe një lëndë me zgjedhje në të gjitha, pothuajse në të gjitha departamentet degët e fakultetit tonë. Krahas gjuhëve balkanike, studion edhe gjuhët të cilët ne i quajmë gjuhë të vjetra, si që është edhe turqishtja e vjetër, apo turqishtja paleografike, e shprehur me turqishtja osmane. Studiohet si një lëndë brenda kurrikulës së degës së gjuhës turke, e ndarë në dy lëndë, osmanisht 1 dhe osmanisht 2, Madje në degën tonë, neve këtë lëndë zhvillojmë që në semestrin, që në vitin e parë, studentët njihen me këtë lëndë. Realisht nuk mund të shprehemi në Universitetin e Korçës, sepse është janë gjuhë specifike, të quajtura gjuhë klasike, të cilat degë të veçanta, programe studimi të veçanta, i kanë domosdoshmëri studimi. Njëri për tyre është programi i bachelorit në gjuhë letërsi, i cili tradicionalisht i ka shvëdhuar si lëndë edhe pa hapur programin studimit në Universitetin e Korçës. Universiteti dhe posaçërisht programi studimit gjuhë letërsi ka pasur fatin e madh që të ketë të dy gjuhët klasike, dhe latinishte edhe greqishte në vjetër, që në momentin e hapjes në programit të studimit në vitin 2005. Për dy arsye shumë thelbësore, jo vetëm se ato ishin domosdoshmëri e programit të studimit, por edhe për faktin që ne kishim dy specialistë
jashtëzakonisht mirë të latinishtes dhe të greqishtes së vjetër, gjë që përgjithsisht është e rrallë në Shqipëri. Interesi për studimin e gjuhëve klasike është normalisht më i pakët, sepse sigurisht kanë vështirësi, kërkojnë studime në programet posaçme, gjë që në Shqipëri nuk ka pasur të tilla, kanë qenë përgjithsisht të studiuar jashtë. Me ndryshimet shoqërore që kanë ardhur me kohët e reja, me zhvillimin e teknologjisë, ka një rënje të dukshme të interesit për sferën e njohjes së gjuhëve klasike në përgjithësi. Do të thotë ky problem besoj ose me informacionet që kam unë, ndodh edhe në universitetet tuaja. Pra numri i studentëve që studiojnë në gjuhë dhe letërsi klasike ka rënë. A është e madhe rëndësia për njohjen e gjuhëve klasike? Kjo mendoj që është një gjë që duhet diskutuar, sepse unë personalisht mendoj që njohja e gjuhëve klasike, literaturës klasike, e meriton të studiohet, të zgjerohet edhe të ketë si thua dashuria dhe student të saj. Profesoresh, unë atë fjalë pak më parë e thash, ju duke parë kontributin e tanishëm të studiusve si ju apo të studiusve të tjerë që bëjnë në këtë fushë, por si është perspektiva e studiusve të rinj për nesër, por përpara se ti përgjigjesh kësaj pyetje, un jo rastësisht kam ftuar sot në auditor arsimi doktorin e shkencave Fatos Dibra. Atë mund ta quaj nga studiusit e rinj, një nga njohësit e mirë të osmanishtes, ka studiuar në Turqi për gjuhë dhe për letërsi dhe prandaj Profesor Fatosi, ajo çfarë na intereson është si lindit e ju dëshira për të marrë pikërisht me studime dhe për të studiuar në këtë fushë dhe me këtë gjuhë të vjetër. Se i shikojmë shumë pak të interesuar brezin e ri sot të ndjekë këto drejtime. Aq më tepër që janë dhe të kushtueshme. Po, janë të kushtueshme. Ju falenderoj edhe për pyetjen. Nëse më lejoni, unë do të kishe dëshiruar me bëj vetëm një historik shumë të shkurt të studimeve përkatëse për gjuhën osmane ose edhe për gjuhë tjera klasike të qytetërimit islam të arabishtes edhe të persishtes këtu në vendin tonë. Po, a kam... po, me shumë kënaqësi, profesor, se unë fakt pyetjen e parë u adrejtova të dyve, pavarësisht se vijova me profesoresh Ervaldën, që kështu keni radhën për t'ju përgjigjur të njëjtës pyetje që unë i bëra dhe profesoresh Evaldës. Ju falenderoj. Unë jam plotësisht dakord me profesoreshën që këtu ka pas një numër shumë të madh studiusish, shumë të specializuar që kanë ardhur prej formimeve të ndryshme, ka pas studius që kanë studiuar gjuhët e lindjes, ka pas studius që kanë studiuar gjuhët e perëndimit, nëse ka kuptim me bën një dallim në këtë mënyrë. Dikur, për shembull, në periudhën osmane, ata që kanë qenë specialista, shpesheri kanë ditë të dyja anët e ati kontaktit kulturor dhe gjuhësor. Në vendin tonë, studiusit orientalist, nëse mund t'i quaj kështu, turkolog, studius persishtes ose tarabistes, në fakt kanë qenë njerëz që janë formuar krejt normalisht një kontekst kulturor ku arsimi, të paktën arsimi i lartë ose arsimi mbas fillor, ka qenë i ndërtuar kryesisht mbi këto gjuhë. Edhe këta kanë marrë krejt natyrshëm faktikisht edhe formimin rreth këtyre gjuhëve, edhe njohjen e kulturës përkatëse, qoftë veprave bashkose kur kanë studiuar këta si studenta, qoftë veprave klasike. Kështu që një farë mënyre ata pa dasht kanë kënë fillimisht orientalista nëse ka kuptim ky si term. Kur me krijimin e shtetit shqiptar dhe sidomos me krijimin e institucioneve që kishin marrë përsipër zhvillimin e studimeve, sidomos në kuadër të albanologjisë, se duhet themi që në Shqipni të paktën për sa njihet ajo tradita institucionale shtetënore shqiptare, të paktën për sa i përket studimeve turkologjike ose që lidhet me orientalistiken, këto kanë qenë studime që janë zhvilluar gjithmonë në funksion të studimeve albanologjike. Për shembull,
ne nuk kemi pas, si mund të kenë disa shtete tjera, studime dedikume për turqishten ose për një gjuhë tjetër. Nuk e di, profesoresha, mund të më korrigjojnë për shembull për latinishten. Po, gjithmonë këta janë pas si katedra të nënvendosurat albanologjisë. Kurse, për shembull, në Poloni ka një traditë shumë fuqishme qoftë studimeve gjuhëve klasike, qoftë studimeve gjuhëve bashkohore orientale. Kështu që ka fillu, dhe me thanë, këta kanë gjenë gjithmonë në shërbim të albanologjisë edhe nuk kanë funksionu si katedrë, po ka kenë ai arsimimi edhe edukimi i tyne në periudën kur kanë jetu. Fatkeqësisht, ne kemi pas, fatmirësisht, në fillim duhet të themi, kemi pas një numër shumë të madh njerëzish që i kanë njoftë të gjuhë, për shembull, ka kenë Veci Buaraja, Zhyper Bakiu, Haki Sharofi, Andreas Haqi, Tahir Dizdari, Hamdi Bushati, unë kërkoj faljen që ose nuk përmëndim dhe emrat të tjerë, është e vërtet. Po këto kanë kenë në njerëzit, Osman Myderizi, që e përmëndin edhe profesoresha, Osman Myderizi për fatë ka kenë ndoshta i vetmi njofës që ka punu në institucionet kërkimore të shtetit shqiptar me statusin e kërkusit. Edhe është fati madhë se pësaj realisht ka lanë një punë shumë të madhe, pjesa ma madhe ndoshta e pa botume, po pjesa tjetër kanë kenë njësë që në përgjithësi jashtë shfrytëzu puna, jashtë marë puna ndoshta dhe pa drejt edhe nuk jashtë përmenë e emni kur. Botimet e fundit që janë pa nemen, për shembull, Myqerem Janina ose Veci Buaraja kanë punu me disa regjistrat vjetër të administratës osmane. Botimi këtyne regjistrave, për shembull, është një hap shumë i rëndësishëm edhe për njoftjen e punës të aty në tjerëve, se në fund fundit, çfarë kuptimit ka njoftë se ne punojmë edhe nuk dim se çka është bërë më përpara, se një farë mënyrë kjo është edhe detyra e shkencës. Do të thënë, me di çka bëhet përpara, çka mungon. Nëse mund t'i kthejmë asaj pyetjes se pse kam filluar. Po, që më interesoi në këtë rast ishte fakti që dëshira e studiuesve të rinj që të formohen në këtë gjuhë. Ne shikojmë që nuk ka shumë interes të rinjve sot. Ajo shka deshta me thanun, ashtë që shteti shqiptar, pati këto njerës edhe në fillim nuk pati nevoj, ose nuk e ndjehu nevojën që të krijohet njësitë specializume për formimin e studiusve të ri në njërë sistematike, plas. Ka pas disa studius, si për shembull profesor Ferit Duka, i përket Brezit, ose Kristaç Prifti, ose studius tjerë që nuk pëj përmend me emën, pa dashtë muziat, që këta janë formu në atë, si me thanë, sistemin ku janë mësu një mënyrë ose i tjetër edhe turqishtja ose edhe turqishtja periudës osmane, po nuk ka pas një njësit specializume si katedër që për shembull si gjuha angleze ose nuk e di, si rustisja për shembull, që dikush mund të zgjithë si specializim, edhe kjo ka kriju një loj boshtlekut, dhe me thanë, kanë vdek specialistët dhe vjetër edhe nuk u formunen specialistat ri. Flasim për latinishten, greqishten e vjetër, slavishten e vjetër, për osmanishten, këto duan një mund të madhë. Unë e kuptoj dhe ka pasur një interesim dhe në këtë drejtim, në fakultetin e filologjisë, për histori filologjisë, dikur, para viteve 90, mësoshin dhe disa gjuhë të huaja, shumë të domosdoshme, po them që nga gjuha sërbe, greqishte re, bulgarishtja, deri dhe ungarishtja, rumanishtja, të cilat janë të domosdoshme për, po themi, gjuhëtarë dhe historianët që merren me historinë e re të marrëdhënieve, po themi, të shqiptarëve me bulgarët, me serbët, me grekët në epokën moderne, por dhe për gjuhëtarët, të cilët duhet të merren me historinë e gjuhës që duhet t'i njohin, jo vetëm thjesht për të lexuar dokumenta në këtë gjuhë, por për të lexuar dhe literaturën që është jashtëzakonisht e domosdoshme për ata që studiojnë marrëdhënien e gjuhës shqipe me gjuhët fqinje. Një albanolog duhet të njohë
pa tjetër një apo dy gjuhë nga to të vjetrat, që fash gjuhët e vdekura, dhe që mos të mërzitet shumë, duhet të mësoj dhe 3-4 gjuhë të themi moderne, por që lidhen konkretisht me problematikën tonë, që është një problematikë me radhë parë balkanike. Vështirësitë gjatë studimit, mund të them që hasim pak. Unë personalisht kam hasur disa vështirësi, duke qënë se jam munduar të mësoj vetë gjuhën turke. Niveli im është mesatar, mund të them, nuk është i dobët, por edhe shumë i mirë, jo, sepse ka akoma më mirë se sa unë. Por mundohem që të studiosa më shumë dhe që të kem një nivel të mirë, por falë zotit, pedagogët tani janë shumë të mirë, na ndihmojnë, na e bën më të lehtë për të mësuar. Jemi një nga fakultetet e rralla që kemi edhe master për ospanisht. Ndërkohë, me shtimin e marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Turqisë, shumë studentë të cilët kanë prirje, kanë talentin dhe vullnetin për të thelluar në studimet e tyre në paleografi, pra në turqishtën e periudës së Perëndisë Osmane, kanë fituar të drejta studimi në institute kërkimore në Turqi, kryesisht në arshivin e shtetit të Ankaras dhe të Stambollit. Prej tyre janë integruar edhe në arshivin e shtetit, kanë bërë pra studimet aty, kapacitetet janë, nevoja shumë e madhe, dhe neve promovimet tona i bëjmë, dhe presim që shumë specialistë të cilët tashmë bijojnë studimet e tyre në Ankara, në Stambol, apo në qytetet e tjera të Turqisë, të kthehen dhe të shtojnë pra veprimet e tyre në arshivin e shtetit, në mbretërinë kombëtare dhe institucionet ku ka nevojë për ekspertë të kësaj gjuhe, të osmanishtes dhe të gjuhëve të tjera, siç është latinishtja, greqishtja e vjetër e tjera. Mund të themi që latinishtja zhvillohet si programi plot në dy semestra, e ndarë në dy element, në mësimin e latinishtes, ose të themi bazave fillestare të latinishtes, që nga sistemi fonetike dhe deri në sistemin sintaksor, krahasuar dhe me Shqipen, dhe më pas mësohet edhe historie civilizimit latin, që krijon bazat, kanë qërë bazat e civilizimeve moderne. Ndërsa greqishtja e vjetër studiohet vetëm në një semestër me bazat e gjuhës greke të vjetër. Në munges të profesor Dionit, ne u munduam të ruajmë përsëri ekzistencën e studimit të kësaj gjuhe, dhe kemi siguruar një bashkëpunim shumë të mirë me fakultetin e gjuhëve të huaj dhe departamentin e gjuhës greke, me një pedagoge të këtij departamenti që zhvillon lëndën në Korçë. Personazhe të rëndësishme në kulturën botërore kanë ardhur nga sfera të njohjes të gjuhëve klasike. Një prej tyre është edhe romancieri dhe semioticini i njohur Umberto Eco, i cili kishte studiuar gjuhë klasike latinisht. Do të studimet bazë i ka pasur për latinisht. Gama mund të zgjerohet edhe më tepër në qofë se ne do të hapim, si të ashtë, vëzhgimin, të dalim nga pjesa europiane ose të iqim gjuhët europiane dhe të shohim që ka edhe gjuhët të tjera që kanë lidhje me kulturën shqiptare, si që është arabishtja, osmanishtja, persishtja, gjuhët klasike të lindjes. Fatkeqësisht, si të ashtë, interesi për to ka rënë. Për shumë të pak të në Universitetin e Tiranës me shkollat verore. Qoftë në fusht historisë, fakulteti gjuve të huaja, degët të cilët organizojnë, në fakt nuk disa janë produktive, po them, për të krijuar njohës shumë të mirë, qoftë në latinisht, apo në greqishtë të vjetër, apo... Iniciativa ku kanë lime propozime për punime, për projekte pune, kështu që në këtë pikpamje duhen po sinisma shumë pozitive. Po. Në veçanta, në krejtë mënyrën se si janë organizu, por unë konkretisht jam njohuni
disa rasteve ku studentët që kanë marrë pjesë në shkolla verore. Ju vetë keni marrë pjesë edhe në shkolla verore, ke keni drejtuar apo jo disa studimeve mi latinitetin, romanitetin, ku ka pas edhe elementet qytetërimit, edhe mundësi për studiu sa do pak edhe shqiprimet nga kryeveprat e letërsisë latine, të realizume në vitet 30, kryesisht shekullit kaluar, botum në të përkohshme që kanë pas atë profil në pune, ku justifikohe edhe botimi i një pas njëshëm i varianteve shqiprimeve. Por për te i kësaj, ko pas mjaft të shtysa që studentët, sidomos e shkolla e Osmanishtes, të orientoheshin më të studime më të specializume në universitetet ku janë orientu nga profesorët që kanë ardhë dhe kanë dhënë ligjërata. Unë për vete në 2-3 raste jam dijenit, studentëve që kanë shfaqur interesim. Por për me dhënë një përgjigje të plot, më çështjes që shtroni ju, unë i kam ndjekur dhe di që numri është shumë i vogël dhe profesorësh atë që ndoshta e ngriti me të drejtë edhe fatosi që për të pasur këto katedra formime të plota, se për shembull edhe në Brezin kur ne kemi studiuar për gjuhë dhe letërsi shqipe, një nga lëndët që ne kemi bërë ka qenë latinishtja. Nuk kemi bërë të dhe, por për një mas të madhe studentësh, njohuria që merrin latinisht, kur mbaronin studimet, ishe shumë e pakët. Dhe unë sot për shumë më bëm për shtypje, ka dhe pedagog të universitetit që me zidin të shqiptojnë, disa terma latinisht, kur vjen puna për organizim konferencave shkencore. Dhe di që ende bëhet latinisht, apo jo në fakultete, por them në çfarë niveli, me çfarë formimi që ai më pas të vazhdoj për shumë studimet master? Po, pa tjetër, po kjo është pak edhe çështje drejtimeve studimore. Se kush është vërtet interesuar për qytetërim antik, arkeologji, histori, antikiteti, mesjetë, botën e Bizantit, detyrimisht do të shpenzoj kohë edhe për studiu edhe më tepër për te programeve të parashikuara. Unë di që në Universitetin e Shkodrës, sa ka qenë programi master, gjuhë latine është bërë për herë, edhe është bërë me shumë seriozitet. Unë kam dhënë kontributet e mija, në kohë që edhe profesor Demira i Monte Ligjerata, profesor Altimari, profesor të Neruma, Universitetit Tiranës, profesor të tanë, ka qenë një programi mirë organizum, dhe gjuha latine është konsideru me drejt si një nër lëndë kryesore të formimit, edhe në faza specialistike. Po, profesoresh, për shumë në qëfë se një student mbaron studimet master në këtë fush dhe ka marë formim në latinisht, po ndalem. Një për tyna është edhe fatosi që më të jashtë doktoru në Stamol, më zgaboj, edhe po, ka vunë shërpim të formimit vetë dhe një uri që ka marë. Ju mora së bashku, sepse mi intereson fakti që sa kultur dhe formim meret në shkoll dhe pastaj çfar pune i duhet vetë një studiusi të ri, sepse kam dëgjuar që është e kushtueshme formimi i studiusve në këtë fushë. Kjo është një çështje pak ajo çfar un kam ndjekur tek mjaft debate profesionale që organizohen sot në Europë, një pjesë të cilave janë bërë publike edhe nëpërmjet kanalit Euronews, që kanë ndjekur se si është kultura e gjuhëve klasike në disa universitete italiane, franceze, këto, është thënë që ka një rol shumë të madh arsimi. Sigurisht. Biles është hedhur ideja që të shkoj kultura e formimit të kësaj gjuhe edhe në gjimnaze. Dhe prandaj them që duat ju pyes me çfarë formimi dalin studentët, për shembull profesor Fatosi, nëse mund më thot me çfarë formimi dhe çfarë doli nga bangat e shkollës kur mbaroi masterin dhe çfarë puni ju desh kur të vazhdojmë të studime doktorale. Edhe në fazat njëkes programeve të viteve të para, këto gjuhë kërkojnë një kohë vërtet për t'ju rezervu. Për te kohë që shpenzohet në auditor, është vetë natyra e lëndëve dhe janë lëndë formimi në tjera. Kërkohet edhe një investim në energji për të gjurmu tekste, për të reflektumi atë që ka bëha, dhe më thonë, kërkon një kohë pak jashtë se zakonshme, se këmë në që është ja interesi është relativ. Por, kjo nuk përjashtën asë njëherë nevojë në modhe që di albanologjisë, por edhe kultura humane ka që të ketë specialistë tyre fushave. Çështjet e investimeve vërtet realizohen mirë kur ka konvencione mes institucionesh, por nga ana tjetër, sot ka dhe mundësi për projekte, ku shpeshherë të ri që kanë të interesa mund të gjajnë vetën. Sidomos u bëjë sot aherë që profesor Gjufi thekson rëndësine
e hulumtimit në arkiva veneciane, por edhe matej, edhe në botën që ne me cilën jemi qas për arsyt, nërshme kërësisht për faktori historik, ku mund gjene dokumentacioni pasur për gjithë, si tu genealogjin që ka të bëj me kastriotet, para arsit, kohën e ti, pas arsit, e këshume rral, edhe që është tjera, dhe më thënë, ka shumë arkiva që nuk janë eksploru. Pa. Për te i vështisht, nëse mund ketë pengesa financiare, interesi është i pari ai që banë, që të shkoj dikush drejt arkivit, edhe motivimi. Pa. Profesor Fatosi, nuk di sa e vështirë ka qenë për ju, kur ju është dashur të ndiqni studimet doktorale në Stambol, a ishte i mjaftushëm formimi që ju kishit marë, po them, në shkollë përsa i takon osmanishtes, apo latinishtes, nuk di çfarë kulture kishit marë në gjuhë të tjera, por mbi gjitha në osmanisht dhe ka qenë puna juaj individuale, investimi juaj individual që të arinit më pas atë çfarë arritët me doktoraturën në Turqi, apo informacioni ose formimi që merret në shkollë sot në universitet është i mjaftueshëm për një studius? Unë nuk di të tham se si është sot fatkeqisë, sepse unë kam kryer shkollën kur sistemi nuk ishte hala si sistemi sot, dhe me thanë, unë kam kryer shkollën në sistem 4 vjeçare, nuk e di a ka një dalim me sistemin e Bolonjës, sa ka ndryshuar? Mes këti sistemit soqëm, për arsye se janë disa lanë, kjo jo vetëm për gjutë, për cilat ne po flasim një specifike, sot diçka, po edhe për lanë të tjera. Edhe është shumë e rëndësishme që edhe formimin faktikisht mi marë të integrum, me këtë du të thamë që për shembull nuk ka kuptim që me mësu një gjuhë që përdoret shumë pak normalisht, ose nuk funksionon ma as pak si gjuhë administratet, ose si gjuhë kulturet aktive, nuk mund mësohet kjo gjuhë në qose nuk duhet konkretisht për diçka. Edhe, me thanë drejten, nuk është një investim në qose mund qëhet këshu, që ja këthen ati personi që meret me këtë punë, në mënyrë... Ja këthen mbrapsh. Në kuptimin ekonomik flasë gjithmonë. Dhe me thanë, ju duhet, nështë të bani një sakrific, duhet mi menu mirë, se jo gjithdo kush e shef si dvolic me këtë si përmarje, qam duhet mu, jam në regull, në fund fundit, duhet ta kuptojmë edhe diçka që kylloj angazhimit, supozohet me kene edhe një punë. Dhe me thanë, njëzit kur kryhën një shkollim caktum, presin edhe që të punësohen dikua dhe të vazhdojnë një edhe në si njëzë normal, se na nuk kena të pakten për momentin edhe nështë, nuk kena pas për një kohë caktume e relativisht gjatë elita, aristokrate, familje shumë të pasuna, që familjet kanë pas mundësimi shkullu fëmit në përshkolla si mas qefit tyne, që nuk kanë prit detyrimisht që këta masit kërën shodhen të futen një punë edhe cikurën jetën me atë diplomë, në që ose mund të nështë të banalizojmë pak muhabetin. Po, për shumull sot, profesor, se ju te këtë pak të sistemin e Bolonjës, unë shot artikuluar me shqetësim nga shumë student, por edhe nga pedagog, po kalon një loj krize përsa i takon master i shkencor, sepse pjesa me madhe po shkojnë në master dhe mësuesis, shumë pak po zjedhin master i shkencor, sepse nuk ka trek pune me master shkencor. Unë kam përshtypjen që trek punet me... Flasë për studius të cilët përfundojnë një master shkencor, sepse për atë e bëjnë gjitha të investim, apo ja? Po shive, njerëzit fillimisht investimin e bajnë se pjesë matë-matë ja kërkon vend një punë, se me thanë drejtën. Të shë duhet jemi edhe realist për kërkesen që ka tregu edhe për atë që ofronë universiteti. Dhe me thanë, unë kam përshtypin që nështa ka edhe një mos koordinim që ose mund qëhet kështu në këtë drejtim. E realist ka nevoja se këto për cilat po flasim ne derdi ku futen edhe të studimet po i qujën strategjike, në kuptimin që nuk mund të pritet që një person që mësën latinishtën, greqishtën e vjetër, nështë osmanishtë, abile mund të futet këtu të ata gjutë ma me fatë në këtë drejtim.
nuk mund prite që këti mas gjitha saj sakrificet të shmi than, adin si ashtë pun, ne nuk kena një vend, po ty të lumë, bravo qo, dhe jepi drejti mjeq, se realisht, kur merresh me këta pun, njeri nuk mund bëjnë gjitha. Kur merresh me këta pun, shkutesh prej punve ti. Po, profesor... Automatikisht, ka i kompatibilitet të keq me tregun. Gjuhët janë mjetet të jashtëzakonshme të hulumtimit. Greqishtja e vjetër, persishtja, latinishtja e tjerë përbëjnë një trashëgimi të çmuar për njerëzimin, donë se cilësohen si gjuhë të vdekura. Por si duhet përcjell ato në breza? A kanë rëndësi ato vetëm për studiuesit dhe përkthyesit e rinj, apo duhen njohur dhe nga të tjerët? Për të marrë përgjigjet e këtyre pyetjeve, kemi ardhur në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, tek Universiteti i Tiranës. Kemi qenë edhe brezi online, por pedagogët tana kanë bërë çdo gjë më të thjeshtë dhe jemi munduar të kuptojmë të kapim sa më shumë nga mësimet. Të studiosh një gjuhë të vjetër është shumë gjë e bukur për atë që në fakt e ka pasion. Por më pëlqejnë shumë gjërat e vjetra, por nuk është jam shumë apasionuar. Niveli im nuk mund të them se është as mesatar as mbi mesatarën, por do thoya diku i mesëm. Vështirësi po, kam hasur për shkak se unë nuk e kam bërë kurrë turqishtën dhe kam marrë direkt nga komplet gjuhë tjera në një gjuhë tjetër, por edhe periudha që ne duhet ta bënim shkollën online na la patjetër shumë mangësi. Të jem tmerrësisht e sinqert, por kur erdhëm vitin e dytë, pedagogët u përpoqën më shumë që të përpiqen që të fokusohen tek ne që ne të mësojmë gjuhën të parë, pastaj leksionet e tjera. Ne po heqim dorë nga ajo që u bë me ne, për shembull, me brezin tim që u krijua në kuadrin e Gjuhëve të Huaja, shkollës mesme të Gjuhëve të Huaja, u krijua Dega Klasike që në vitin 1966. Ne kemi qenë matura e parë në këto gjuhët klasike që bënim latinisht dhe greqisht të vjetër. Dhe mbasi mbaruam studimet mesjetare, të shkollës mesme, ne u dërguam jashtë shtetit, bëm studimet e larta, një grup kolegësh, miq, shok të mi, bëm studime jashtë shtetit për këto gjuhë. Ndërkohë që profesorët tanë u specializuan në Francë, në Itali, pikërisht për këto studime, studimin e greqishtes, latinishtes, madje edhe gjuhëve më të vjetra, sanskritishtes, etruskishtes e të tjera e të tjera. Pra, shteti duhet ta ketë, duhet një kujdes dhe një trajtim i veçantë për këtë degë të studimore, që është albanologjia, e cila është një, në fund-fundit është një specifik e jona, është specifik e jona dhe është do të thosha, është mare, do të thoshin është turë, që ne të na studiojnë të huajt, historinë, gjuhën, kulturën tonë, dhe ne mos kemi specialist. Ne rrezikojmë mos kemi specialist, nëse ecet me këtë hap apo këtu e mas 10-20 vjetësh, rrezikojmë të mos kemi specialist për këto fusha domosdoshme. Deri më tani nuk kemi pasur, me sa di unë, që të bëjmë dokumentat vjetër, por gjatë verës zhvillohet shkolla osmanishtes, edhe aty mbase mund të hasim dokumentat vjetër. Unë personalisht do të dëshiroja të punoja në për arshiva ose në për biblioteka, pasi ka shumë gjëra interesante që më të mësosh, si për dijen, si për informacion, ka shumë gjëra me vërtet që ja vlejnë. Këto gjuhët e vjetra i kanë të treja fazat, pra bachelor, master dhe doktoratur. Aksesimi është i njëjtë me të gjitha degët e tjera, pra
si një turkolog apo një studios i një gjuhe tjetër, sa merë me 3 vjeçare bacheloret, aq merë edhe një student cili studion këto gjuhë. Naturisht që kryerja e një masteri, thellimi në doktoraturë, janë hapat e nevojshëm dhe të pashmangshëm në edukimin e çdo studenti. Jepet mjaftueshëm që këta të jenë pra antarë të këtyre qendrave studimore. Naturisht shkenca s'ka fund, ata duhet të thellohen, duhet që të specializohen. Turqi, pak të përse për këtë edukimit dhe arsimimin e Turqi, ata titullohen pra specialist shkencash, profilizohen, bëhet fjalë për një gjuhë e cila është shkruar rreth 600 vjetë dhe ka përsëritje të tyre. Pra ata ndahen në studiues të mesjetës, studiues të rilindjes dhe çdo fragment kërkon pra një masë të veçantë, një thellim të veçantë. Duhet të ndajmë dy elementet. Kur student të programit të studimit të caktuar, ne po diskutojmë të gjuhëletërsisë, po diskutojmë të mjekësisë, të infermeristikës, ndoshta do duhet në programet e studimit të historisë. Njohurit mbi gjuhët klasike merren si njohuri të domosdoshme plotësuese të formimit të studentit. Pra ai që ai të ketë njohuri fillestare, po edhe diçka më tepër, për të pasur lehtësi edhe për pjesën e terminologjisë këtyre shkencave, edhe për studime fillestare në këto fushë. Nuk nxjerrim dot, të themi realisht, specialist të mirëfillt për të studuar dokumenta të tillë. Jo se kjo nuk bëhet, por duhet patjetër një studim i plot në program bachelor dhe master vetëm për gjuhë klasike. Do të ishte shumë mirë që studentët e letërsisë, ata që studiojnë ndër të tjera dhe letërsinë romake, letërsinë greke të vjetër, të dinin ose të kishin një uri shumë të mira ose të paktën mesatare të gjuhës greke ose të gjuhës latine. Kjo do t'i bënte do t'i afronte më tepër me letërsinë. Ne kemi pasur breza greqishtës dhe latinistës të shkëlqyer, nga cilët mund të përmendim disa emra pa vënë një renditje ose pa i përmendur të gjithë. Po ka qenë Gjon Shllaku, përkthyesi i Iliadës, ka qenë Mark Ndoja, Pashko Gjeci dhe njerëz të tjerë të nderuar, ja, nga ata emra që më kujtohen. Madje edhe në fushat e gjuhësisë ka pasur gjuhëtarë të cilët janë marrë me gjuhën latine dhe me studime gjuhësore të kësaj. Për të njëjtën çështje kërkonte të reagonte edhe profesore Shebalda. Jo, shkurtimisht, po e dëgjoja vërtet me interes diskutimin e Fatosit, por unë kujtoj si përvojë personale në vitet 2000, kur kam kryer specializime në kodin e formimit tim, lidhje me gjuhën latine, me latinishtën klasike, kujtoj që gjithë profesorët e gjuhës së letërsisë latine në universitetet italiane ishin shqetësuar nga ndryshimi i sistemit. Sidomos profesorët ordinarë që i përkisin një gjeneratë që tashmon mos e në më të mëlla që i donë pension edhe në sistem në universitar italian. E shihnin me një loj po sigurie sepse u reduktohe programi. Edhe kam nesh disa herë, dhe më thonë, se ka qëllut një jetën periull me taku disa nga profesorë që nërkohë në imonin shumë me formimin, me plotësimin e biblioteks, me plotësimin e kurseve, dhe ishte një tamam gjindeshin para një prove tjetër. Edhe pse paka shumë ishin pothuajse në përfundim të karrierës universitare. Por, kujtoj shqetësimin që do t'jepnin më pak tekste, do t'argumentonin më pak natyrën e teksteve. Por, një drejtim pozitiv që është marrë në Itali vitet e fundit, edhe në këtë situatë, është promovimi qendrave të studime mi antropologjinë e antikitetit. Që një farë mënyre prapë nuk e lën tekstin jashtë vëmendjes së studimit të gjuhës latine, të kulturës klasike, të periudhave transhishme që lidhen me reforma shtetërore që e përfaqësojnë Romën edhe në kujtesën tonë, edhe në arsyet pse ne vijojmë ta reflektojmë në drejtën romake në Fakultetin Juridik, Historinë e Antikitetit, në Departamentet e Arkeologjisë, Historisë Antike,
mbrojtje e kështu me radhë, domethënë. Po tek ne profesoresh, si është gjendja? Un po them gjendja flas jo aktualisht ku ka... me studius, por perspektiva. Për ne që jemi të fush, perspektiven e kërkojmë më pozitive, kjo është absolutisht, mëse e qartë. Unë personalisht jam pak e shturtur për të rinj të cilët duhet të bëhen pjesë studimeve për shkollë albanologjike. Besoj se një përgjithësi e tillë na takon instituteve më saksoj, për shembull, siç ju referuat ju pak më parë profesor Xhufi, që duhet kërkuar në arkivat veneciane, ne kemi një numër të pafundëm dokumentash në arkivat turke, një pjesë e cila me kanë ardhur dhe janë pjesë në arkivin, janë mbi 1 milion të cilat kanë ardhur në arkivin shqiptar dhe që janë dokumenta të cilat kërkojnë të përkthehen, sepse po janë një sfidë e madhe, sepse janë pamata, ne kemi në tkurje numrin për shkak të studiuesve të njëjta apo në rritje ka një interes sepse albanologjia hyn në degët strategjike siç tha Fatosi. Po, tha me drejt Fatosi, tha u përgjigj, po tha edhe një përgjigje që në fakt edhe ai në kushtet e rrugtimit profesional që i ka marrë, dhe më thonë, e shef nushta me, edhe me objektivitetin që i takon. Unë, edhe pse vitet e fundit, i jam dediku ma shumë kërkimit shkencor, sepse jam marrë me letërsinë e vjetër Shqipe, duke dasht të kryj disa studime, që të mos i meten mangut historisë letërsisë shkruar Shqipe, gjithmonë, me sa ka mundësi, kontribuoj, edhe për mësimin e gjuhës e letërsisë latine. Në universitetet tona, për disa vite edhe në Prishtinë, departamentin e arkeologjisë, kam qenë shumë amik pritun, por duke qenë se gjithmonë kam bërë me grupe relativisht vogla, kam pas edhe knatësinë e mësimdhënjes, por edhe knatësinë e një feedbacku nga ana studentëve, domethënë kanë qenë grupet për zgjedhuna, por nuk jam dijenit krejt konteksti zhvillimeve. Lëm me zgjedhje apo lëm me detyrë? Po, në arkeologji në Prishtinë ka qenë edhe mbetet me zgjedhje. Në departamentin e antropologjisë ku ka edhe një departament arkeologjie. Në kurrikulat tona vijon të jetë në vitet e para e detyrueshme me tekste mësimore. Un kam pa gjithmonë me knatësi që është e mujtë në bëhet në rlidhja me disiplinat tjera, me gjusin e përgjithshme, morfologjin teorike, morfologjin e Shqipes, letërsin antike, që të ne bëhet gjatë, edhe kjo është një fakt për të manë konsideratën. Gjithmonë edhe të ne përkthimet meten monumentale, ashtu si në Itali, si në Francë, që për kry vepra, janë përkthimet që janë kry dhe shekuj më partë. Jo se s'ko pas më tej, por ato monumentale të bëhen njerë. Nuk po, është se gjithsesi thashë unë ngatmova nga dy arsye për të bërë emisionin. Së pari aktuale si arsye, ka për të mbetë aktuale. Nga iniciativa që mori shteti shqiptar dhe besoj kam mbetur në mes të rrugës që do të mbështeste me fonde formimin e studiuesve të rinj në këto gjuhët klasike dhe nevoja që ka. Studimi është më mirë me fonde. Jo vetëm albanologjia, po ne kemi në fushën juridike, në shumë drejtime të tjera, se kemi dokumenta për cilat janë të pasbardhura që flasin për historinë e Shqipërisë, po historia e Shqipërisë nuk përbohet vetëm thjesht në historia, arkeologjia, gjuhësia, letërsia, po janë në shumë drejtë ekonomia, janë demografia, janë shumë çështje dhe reagimet e herpasershme që kanë televizionet europiane për të ngacmuar gjithmonë këtë çështje që çfarë bëhet në universitete përsa i takon gjuhëve klasike. Edhe në universitete, edhe në institutet tona. Duhet ketë një ndërveprim konkret, megjithatë institutet duhet jenë të parat në kuptimin që jo vetëm duhet kërkojnë, por edhe të shkojnë pas projekteve që bëjnë të mund të promovohen të tillë dhe studiusë. Që ta kenë, por, gjithmonë i pari me të motivimi personal. Motivimi personal është i pari që të shoqëron në çdo hap të rrugtimi, që është i gjatë dhe nuk dihet. Dhe motivimi personal, por në qofë se nuk ka një shpresë se ku ai do të mund të punësohet, besoj se duhet të jetë e vështirë. Për shembull, atë zgjedhën sa janë do të jetë edhe punësimi, por do të jetë edhe motivimi. Mendoj unë se nuk
profesor Fatosi nuk di sa ka interes në fushë osmanishtes, nuk di sa kanë interes institucionet të bashkëpunojnë me osmanolog, sepse thash ka një numër shumë të madh dokumentash, jo vetëm që kanë mbritur në arkivin e shtetit, u ndi që ka një marrëveshje midis Fakultetit të Gjuhëve të Huaja dhe Arkivit të Shtetit për përkthime dokumentash, qoftë edhe në këtë fushë, por di që prap numri studentëve të cilët formohen po marrë drejtimin tuaj të osmanishtes është i pakët, por mendoj ka institucionet lloje të ndryshme sa kanë interes për osmanolog që të mund të përkthejnë dokumenta apo vepra me vlerë. Sa jeni i kërkuar, profesor? Shpresoj që institucionet, dhe më thanë, ta kenë një interes në vim. Shme t'ju thamë diçka. Studimet, dhe më thanë, fjallë osmanolog, nuk e di si e kuptoj njerëzit këtu, po unë ma shumë do t'fliqe për turkolog. Dhe më thanë, pakten si mas kurrikulave në Turqi, nuk ka një formim thjesht për gjuhën osmane, edhe në përgjithësi njerëzit nuk konceptohen si përkthyesa faktikisht, se ne kemi atë idenë që për shembull po, Tirani din. Po, ai që është njohë si miri i kësaj gjuhe do të jetë më shumë një është përkthyes, si më thanë. Faktikisht këtë shtrojnë ndoshta sidomos ata që merren me filologji edhe për mendimin tim studiosi që merren me filologji edhe në Shqipni, edhe ndoshta sidomos në Shqipni janë njerëzit më të përpikt kur vjen puna te çështja e studimit, bile edhe kur vjen puna te çështja e citimeve, faktikisht ka një kërkesë llogarie te shumica e njerëzve prej vetes që mi dhan hakun edhe domethan edhe procesit punës, po edhe punës që është bërë më përpara. Domethan kjo është diçka komplekse edhe besoj që nuk mjafton vetëm gjuha, duhet edhe njoftja kulturës, duhet me pas të mund fundit edhe diçka në mendjen e vetë personi që niset me bëa një studim, pa ka shumë ku mendon se do të dalin, edhe gjithmonë të llogarit që edhe ai hesapi i fillimit mund mos përputhet me rezultatin, se në fund fundit që kuptim ka në qovë se nisim me bëa diçka dhe dim që që fillim se si do t'jenë edhe rezultati. Po, Unë kam përshtypjen që jam dakord me atë që thet profesoresa Valda, që motivimi personal është shumë i rëndësishëm, është interesi, se duhet t'ju pëlqen edhe ju diçka kur merren me një studim, për shembull. Mm-hmm. Nuk ka kuptim që më të thanë dikush bën këtë, edhe ju mund nisë thjesht prej asaj nevojës që dikush e dikton si t'il, po ju nuk ju tërhek. Mora një nevoj periferike, duke qënë se jemi në një periudhë që jemi gati të mbytur me dokumenta dhe ne nuk mund të marim përci për të bëjmë studime, sidomos për periudha që nuk i njohim, pa nisur nga një punë konkrete. Unë mund të thamë aq pak një hori që i kam si jashtë në raport me arkivin e shtetit, edhe në raport me nështë institucionet tjera, që ka një mal me dokumentat përkthyme, po që janë, kanë metë, si me thanë, aty në dorëshkrim, ose në maket, nuk e di, si me thanë, që nuk janë botu. Edhe ato përdoren sistematikisht, shpesherë edhe pa i citu, edhe nuk ka me puna vetëm të përkthimet, faktikisht. Po është edhe puna mi kuptu paka shumë që thojnë ata përkthime, jo thjeshtë si fjalë, shu si reshta, që për shemull, këshu haber do të thotë lajmë, u përkthy, fjala haber, u morë vesh që nga dhe i lajmë, po mirë, tesh, kjo vetëm fillimi i punës. Në është ta pjesa tjetër që është edhe marë anëqishme, është edhe çështja e studimit. Në fakt, studimi mirë fillë të fillon mas këti procesit të parë që është shumë mirë anëqishme. Edhe për këtë është e anëqishme në është ta që përkthime të bëhen prej njerëzve që kanë i lloj formimit, edhe jo thjesht prej njerëzve që din fjallë. Pa. Që din gjuhën, dhe me thanë, në të kuptimin ma si përfaqësore. Me din gjuhën nuk është kur si përfaqësore, se është proces shumë i nërlikum, po pa flasë që nuk ka një formim tjetër. Edhe unë mendoj që nuk qalon, si thonë, kjo punë vetëm të mungesa e përkthimit dokumentave. Pa. Po edhe të një përpjekje për mi kuptu realisht
se si kanë ndodhur gjërat në një moment caktuar, një kontekst caktuar. Nuk ka rëndësi, është antikiteti, mesjeta, fillimi i periudhës epokës së re, periudha pavarësisë, periudha mas pavarësisë, mes luftave etjere, etjere, dëmën, qofte edhe, edhe sot, një, nuk ka se kena problem vetëm me problemet, vetëm me dokumentat e kohës vjetër, unë besoj që edhe sot shtrohet problemi edhe për një periudhë që shumica prej nesh e kanë jetu edhe hala diskutohen dhe me thanë po, me periudhën para viteve 90. Përsa i përket paleografisë osmane, neve kemi master të Turqishës së vjetër pra paleografi dhe letërsi osmane, që do thotë që kushdo që ka njohje dhe ka një domethënë edukim filologjik me mesatarën e kërkuar mund të integrohet në këtë master. Kjo është përsa i përket Turqishës paleografike, ndërsa gjuhët e tjera, greqishtja, vjetra dhe latinishtja studiohen vetëm në nivel bachelori në kurrikulën përkatëse. Ndërkohë kemi hapur edhe doktoraturë në departamentin, pra në Fakultetin Gjuhëtuaj dhe departamenti ynë ka temat përkatëse dhe pedagogë të fakulteteve të tjera mund të thellohen në studimet e tyre në doktorat, në periudhat të ndryshme të historisë, në fragmente të ndryshme të gjuhësisë dhe natyrisht pra mund të marrin dhe të përfitojnë nga doktoratat e thelluara për çdo profil të tyre, pra arkeologji, antropologji, filologji e tjera. Punë ka pa fund. Të mësarojmë që Turqisha Osmane përket pra edhe letërsis, përket edhe jurisprudences. Ato të minjohurat tapia të vjetra, të cilat presen akoma studimin dhe përkthimin dhe transliterimin në gjuhën Shqipe, janë pa fund dhe tregu i tyre është akoma, të më thënë, në majën e icebergut, pra studiuesit e fushës nuk i gjenë do të lirë, ata janë mbi tekste, janë duke përnuar. Në dinin time, arshivi shtetit ka akoma nevoja për specialist të gjuhëve të vjetra, sepse, si dihet, ata kanë pra të tyre dhe tekstet si pas normës e vjetore, të cilat duhet mëllohen me një grup të caktuar studiuesis. Jam në dini që ka akoma vende bosh dhe presin pra tekstet dhe zyrat presin e specialistet përkatës. Gjithashtu, zyret notariale, apo bibliotekat, apo institucionet përkatës, kanë etje. Ne kemi një program të vjetrar mbi punonjës të bibliotekave, arkivave, dhe atyre u ofrohet si një lëndmes zgjedhje një nga gjuhët klasike. Pra, jemi munduar ta përhapim edhe në dhe tjera të cilat do të duhet të kenë dy një uri fillestare mbi këto gjuhë. Në bazë të teorive të një filozofi dhe letrari të njohur, Richard Livingstone quhet, mësimdhënës i letërsisë klasike në i letërsisë klasike greke në Oxford, lëndët të cilat kanë të bëjnë me humanitetet janë shumë të rëndësishme. Ato dalin nga kuadri i lëndëve të cilat konsiderojnë praktike ose teknike dhe zgjerojnë gamën, zbulojnë, si thua, thellësitë e shpirtit njerëzore, zbutin shpirtin njerëzor. Studimi i këtyre lëndëve përmi vjeçar nuk ka ndalur, pra është vazhdon me mirë vjeçar që shkruen edhe lexojnë dhe studiojnë. Kështu që mendoj që gjetja e mekanizmave të caktuar për t'i zhvilluar, për t'i zgjeruar, edhe për të pasur në njërën prej tyre si degë prioritare në fakultetin tonë, do t'ishte një gjë shumë e mirë. Ne të kemi një degë klasike, si që u hapë në vitet 60, të ketë një degë klasike me një numër të kufizuar studentësh, apo jo për latinishtën e greqishtën e vjetër, se kjo është, po themi, që ekziston edhe jashtë sot e gjithë ditën, në gjitha vënë në Gjermani, në Itali, në Francë, në Vjenë, në Austri, në studimet... Në sistemin e mesëm apo të lartë? Të mesme.
ne nuk e kemi si thuash atë luks apo jo që të, ta kemi të përhapur këto në, në disa shkollat mesme, po të pak të në shkollën e mesme dhe të juve tue, duhet ketë një degë klasike, ta quen lice klasike quen jashtë, apo jo, edhe aty të jetë një degë tjetë, dhe pasaj studimet universitare, këtu të thosha nuk mundet, nuk është, duhet ndërguar jashtë. Është një citim i marë gjatë kohës që profesorin kanë qënë duke intervistuar për rolin e gjuve klasike. A i thotë, humbja e një gjuhe është humbja përfundimtare e një sasie të pa mat informacioni shkencor, se sidomos në kohën kur shkryuar kemi një informacion shkencor dhe prandaj thot duhet bërë, sepse po humbi është po thuaj se i pa zëvëndësushëm. Së vihet në dyshim, së po, rëndësia e kësaj çështje, por po të shihet edhe në Italit, po këten edhe në Francë, se një farë mënyrë janë detyruar me reduktu edhe nga përmaqja programeve metodologjinë e studimit gjuhëve klasike. Është një përpjekje për të thjeshtu, ndoshta duke shtu trajtesa që e bëjnë më interesant qytetërimin, por është një prirje që nuk ka mbetë vetëm te ne, domethënë. Është pak e reflektuar edhe në shtetet fëqinje. I dihet shumë mirë rëndësia e studimit, por nganjëherë edhe vështirësia për vetësimit ka kërku disa shmangja dhe në pikpamje të metodologjisë. Te ne është një tradicionalisht një mënyrë e caktuar për ta dhënë si lëndë, për t'i dhënë si lëndë. Asnjëherë nuk është anashkaluar qytetërimi, por gjithmonë edhe numri i orëve programi është një çështje kaq teknike në këtë rast sa duhet padhën raport me lëndë të tjera që janë pjesë e formimit studentëve tona. Më tepër që mas viteve 90 disiplina të reja janë shtuar. Edhe u është dashur, më u dhan hapësira e merituara, ashtu si në gjithë Evropën. Asnjë prej këtyn argumentimeve nuk e ule, nuk e zbeh rëndësinë e studimeve në këto fusha, tash më tepër nevojën e madhe që institucionet tona kanë për të pasur specialist. Sidomos dija e albanologjisë, institutet tona gjithmonë kanë pasur edhe bizantinist, medievist, kanë pasur turkolog, siç e tha Fatosi. Pikërisht, latinistë të mirë që kanë njohur edhe botën mesjetare, por u kanë shërbyer studimeve në disa fusha, domethënë. Jo rastisht kam marrë rastin e profesor Zamputit, që është marrë me Mesharin, por me historinë e librave kishtar të asaj periudhe, pra ka kryer edhe studime tjera. Është marrë me rrethanat e largimit nga jeta të Pjeterburgut, një prelat i rëndësishëm i 600, domethënë i atij shekulli. Asnjëherë nuk ka anashkaluar dimensionet e tjera. Megjithatë, gjithmonë duke pa veprën që kalon, mendoj si ka dalë. Që ti kontriboj për historinë, kontriboj për filologjinë, për historinë e letërsisë, e njëjta gjallë për Henrik Lacen, ka studime edhe në arkivat e Institutit Historisë që duhen nxjerrë njëjtë në dritë, më falni, sepse Henrik Laca s'ka qenë thjesht klasicisti që ka njohur mirë Eneidën. Ka dhe kontribute tjera, por në këtë fusha ka kontribuar edhe Injat Zamputi. Duhet të thënë profesoresh që ju keni sjell fjalorin prej 40.000 fjalësh në mos gaboj të Henrik Lacajt apo jo? E kam përmend sepse kam pas dieni për të nga profesor Said Mansaku, me cilin disa vite kam punuar në Institutin e Gjustisë të Letërsisë. Kam dieni që ekziston, domethënë, si kontributi profesor Henrikut. Por profesor Henriku edhe me kontributet që ka dhënë lidhje me historinë e Skënderbeut, njohësi mirë teksteve të veprave, disa varianteve të Marin Barletit, ka treguar që nuk është vetëm kontribut bus në lidhje me latinishtën klasike. Profesoresh, kur kam patur disa emisione që kam realizuar me drejtues të Akademisë të Studime Albanologjike, më kanë thënë që ndoshta pas 10 vitesh ne do të kemi mangësi përsa i takon kërkuesve shkencor, sepse edhe numri pakët i studiuzve që janë Akademinë e Studime Albanologjike, por mbi gjitha interesi gjithmonë dhe më i pakët për studiuz të rinj. Ju si shikoni, jeni më optimist? Unë jam më optimiste në këtë drejtim. Ku e mbështesni optimizmin tuaj? Edhe duke qenë pjesë e Akademisë Studime Albanologjike. Për sa kam pas mundësia të studentët, po të fëmijët e mi e kam ushqyer interesin për filologjinë klasike, për letërsinë antike, për mesjetën, për rilinjen. Edhe kemi të ri që mund bëhen studiuz të mirë.
mjaft duke pale rezultatet e shkollës doktorale në vitet e fundit në Akademinë e Studimeve Albanologjike, në qendrën më parë, qendrën e studimeve albanologjike, tashmë Akademia e Studimeve Albanologjike. Disa prej tyre janë integruar në strukturat tona, vazhdojnë e bëjnë. Por sa janë këta të cilët janë integruar në strukturat tuaja, janë njohë strukturën juve? Arkiva, ka shku konkretisht, sigurisht edhe duke pas mentor profesor Gjufin. Të gjuve klasike, është njohë si gjuve klasike, apo i gjuve të sotme? Unë me djenin teme të arkivave venecianit që i presupozon që njef mirë edhe gjuhën e kohë, sepse ne s'folëm për gjuhën e dokumenteve venecianit, për kjo është një qështje në vete, që kërkon gjithashtu specialistë. Kështu që përpjekje janë bë... Po kemi ne specialist në këtë drejtim për shumë të gjuhës veneciane? Kemi. Kemi, unë njohë ato studius që janë udhëheqë nga profesor Plumi në proceset doktorale që nuk kanë zgjatë pak, kanë qenë proceset mirëfillë të formimin. Sa do të kemi në të ardhmen më me, është e vështirë me dha një përgjigje të plotë, e përfundimtare. Profesoresh, ndoshta edhe profesor Fatosi t'ia bëj këtë pyetje, e të ka pak më parë, a do t'ishte me interes që të pak thënë për latinishten, për osmanishten, greqishten e vjetër, po në mos vetëm për latinishten, a mund të shtrijë më gjërë edhe në gjimnaze, nuk e bëjmë më kot këtë pyetje se ju thash përfaqësues të UNESCO-s dhe të Organizatës Kombit Bashkuara këngulin që thonë arsimi është një nga elementet të rëndësishëm mbajtje gjallë të këtyre gjuve edhe në një kohë krize, thonë ata, sepse për shkak unë di që para disa vitesh vetë Italia ka pas probleme për sa i takon financimi dhe kishte mungesë të kërkuesve shkencor dhe ngrinin me të madhe. Kriza e sotme latinisht, se është një çështje dhe kanë ngritur që çfarë mund të bëj sistemi arsimor? A e shikoni me interes për shumë? Është ka praktika në këtë drejtim? Jo, interesi, sidomos nga ana specialistëve, nëse i pyet sigurisht që ka interes, po të kemi parasysh edhe latinistët e gjeneratave që me mosh janë goxha para nesh, ato e kanë marrë formimin specialistik që në gjimnaz, që në kanë marrë formim liceal, më tej kanë marrë formim universitar. Nuk është nuk i jemi rikthy një praktike të tillë. As para viteve 90, as më tej. Por nëse do të ishte fjala për të integruar si lënd formimin në gjimnaze, kjo do i bëj që në vitet 90 kanë përshtypjen. Paralelisht me jo, mund ta them në mënyrë definitive se s'jam unë vetmja që mund ta jap përgjigjen për një çështje të tillë, duhet të jenë edhe kolektiv, por mendoj se paralelisht me reformimin e programeve që synuan që t'integronin gjusin e tekstit, formimin, tekstologji, në disa gjini letrare, nështë ishte dashë pak vëmendja dhe nëjë. Ne kemi bë letërsi antike, s'kemi bë latinisht, s'ke greqisht, po letërsi antike kemi bë mjaft mirë në kohën tonë në gjimnaz, dhe kjo ishte para viteve 90. Ashtë një diskutim që i duhet përfshia didakt të tjerë, se kanë vështrimi jem nuk mund tjetë. Nuk mund të jetë absolut, por unë personalisht kam marrë formimin e parë me gramatika latinet liceut, që janë përdorë në gjimnazet e jezuitve, në shkollën franceskane, në vitet 20-30, e i kam pas shok pandartë formimit, të më thangë, që unë personalisht e kam shumë qartë sa i rëndësishëm është formimi që është në gjimnaz. Por, duhet pa në kompleks edhe me faktor tjerë. Mua mbjen mirë që ju e keni nxitur këtë dhe te fëmijët tuaj, për shkakun në bibliotekën e shtëpisë time ka libra të cilat datojnë që nga 1600-ta, janë të shkruar, janë libra bizantin, janë libra të muzikës bizantine, kemi libra në osmanisht, libra të vjetër në latinisht, dhe ndërkohë që përveç studiuzve të familjes që merren me to, nuk kanë interes brezi i ri që ti shikojnë dhe më duket sikur na rin vetëm si relike në bibliotekë. Të dyja vajzat e mia kanë marrë si drejtim e vogla studion arkeologjik në departamentin e trashëgimisë kulturore të arkeologjisë, edhe shoh që studion është plotësisht e motivuar, kështu edhe vajza e madhe të njëjtën gjë. Po. Profesor Fatosi, nuk di për këtë çështje, a do të ishte mirë për shembull në gjuhën që ju zotroni të kishte një kulturë më të gjerë edhe në shkollë të mesme? Po, më besoj që do të ishte vetëm mirë, sepse besoj se gjithë se cili që ka mësu një gjuhë të huaj, e kupton që pjesa më e rëndësishme është me pas vazhdimisht kontakt me këtë gjuhën. Dhe me thanë, sot është televizori për shembull, po për osmanishtën nuk ka televizor, ka tekste. Edhe është gjithmonë mirë që dikush t'jeni familiarizum me
tekstet ndryshme, edhe besoj se fshtjesia kryesore që lidhet me osmanishtin, ndoshta ndryshim nga latinishtja për shembull, edhe ndoshta pak më ndryshe se greqishtja, është alfabeti. Nuk është një alfabet që është shumë i përdorur tek ne, përveç për shembull një kontekstit më shumë fetar që lidhet me tekst arabe, për shembull konkretisht me Kur'anin, po zakonisht nuk ka shumë, dhe me thanë, me pak mund besoj që mund të mësohet edhe në qo se fillohet, për shembull, mu familiarizu syni me tekstet saj kategorijet qysh në një mosh tre, në është atë dikush që e menon ma seriosisht këtë që angazhim, do të kenë shumë atë e për sukses ma vonë. Besoj që plus që me mësu diçka të reja gjithmonë e mirë edhe me zjanu atë diapazonin e përgjithshëm kulturë, besoj që jashtë gjithmonë gjë e mirë. Por nuk mund të tham konkretisht sepse kjo është edhe çështje e politikave. Jo, është e vërtet, kjo është edhe çështje e politikave, por ne duke qenë se jemi emision arsimi, si thon, edhe idetë e reja dhe këto hidhen në gjuha shqipe, ka qenë adaptuar në program. Kështu që ka pas shumë hapa për të bënë vitet 90. Se unë e kujtoj me përvojën time kur kam dhënë mësim në gjimnazin e jezuitëve në Shkodër, që ishte sprovë e madhe dhe të integrohej plotësisht gjuha shqipe. Po për strukturat mund përdornim edhe gramatika latine për në pikpamje metode. Është shkolla e jezuitëve në Shkodër, seminari Zoja Këshillit Mirë, kanë një bibliotekë kaq të pasur ku s'kan mungu kurrë metodat e mësimit gjuhës latine, edhe më të fundit. Unë fakt, jo vetëm që e bëra këtë nga çmim që sa mund të futet kjo kulturë në shkollë të mesme për latinishtën apo për gjuhët e tjera, por kryesisht për latinishtën, nuk e hodha vetëm si nga çmim se është artikuluar edhe nga personalitete gjuhësore në Europë, por më ka bërë përshtypje për shkak në kohën kur fëmijët e mi ishin në shkollë të mesme, libra, për shembull, tekstet e biologjisë, konceptet i kishin si në universitet që i kishin termat latinisht dhe u përballën me këto terma latinisht që në vitin e parë të gjimnazit dhe mbaj mend atë vështirësi shumë të madhe që një mori terma është një lloj si në mjeksi ata të mundet ti unë kam parasysh në gjimnazin Loyola në Prizren, që drejtohet nga Etrit Jezuit, bëhet latinisht. Kanë edhe profesorët latinishtes për vitesht. Kështu që kjo është pak çështje e projekteve studimore për secilin kontekst. Ata qysh se kanë hapë gjimnazin, e kanë pas gjuhën latine, pjesë të kurrikulave. Po flasë për këtu e më shumë se 14 vjetë më parë. Kështu që është pak edhe çështje e jona, duhet pa ku zbatohet. Profesoresh Evalda, unë ju falenderoj që ju pata të ftuar në studio në auditor arsimit, falenderoj doktorin e shkencave Fatos Dibrën që u bë pjesë e këtij emisioni për të ngacmuar pikërisht një çështje që lidhet me formimin e studiuzve të rinj, kërkuesve të rinj shkencor në fushë të albanologjisë. Për të parë ku jemi, të trokasim në portën e shtetit atëre ku duhet që nesër të mos jenë vonë që shkenca si albanologjia që janë që shkencë strategjike dhe prioritare për Shqipërinë nesër të mbetet në krizë për studiues të rinj. U morë një inisiativ nga shteti shqiptar për mbështetje me bursa, për ata të rinjë të cilët do të dëshironin të formoheshin thellësisht përsa i takon gjuhëve klasike, ka pasur inisiativa edhe nga ambasada apo shtete të huaj qoftë ajo nga ambasada e Austrisë apo e vendeve të tjera, por gjithsesi ne jemi këtu për ta cekur sepse duket sikur disa prej iniciativave janë lënë në heshtje dhe shumë prej tyre kanë lënë mbi shpatullat dhe mbi dëshirat personale. Por deri kur do të shkoj kjo? A do ta preki kriza aktuale edhe mbështetjen që i duhet dhënë studiuzve të rinj? Ne do të kemi gjithmonë nevojë për ata studiues të cilët do të merren, siç thuhet, me gjuhët klasike, me dokumenta të ralla, sepse gjuha, arkeologjia dhe gjenetika
është nga dritaret e ralla që mundet se cili prej shteteve të hapi të kaluarën e vetë. Dhe një nga gjuhtarët e njohur të Universitetit La Sapienza thotë, nuk duhet mbyllur kur kjo dritare. Gjurm të pasura nga një tradit letrare e mësuar në shkoll, do të mbjetoj gjithmon më let dhe zla kemi gjithmon edhe më të let në të ardhmen, në qofë se këte e kultivojmë në të sotmen. Ky ka qenë mesazhi që ne deshëm të përcillnim në këtë emision, rrugtojmë her pas herë me problemet e arsimit, por asnjëherë për të hequr vëmendjen nga shkenca e identitare, albanologjia. Ju falenderoj që ishit pranishëm sot në auditor arsimi dhe miru takofshim në emisionet e radhës. Faleminderit, profesoresh. Faleminderit. Faleminderit.